Dhe kjo është mami dot. Dhe ky është babi derr. Derrkucja Pepa. Kampi i shkollës. Pepa dhe miqtë e saj po shkojnë në kamp me shkollën. Mësuese Gazel, unë nuk po ndihem shumë mirë. A mund të vij të ulem aty përpara? O zot, me sa duket ponin Pedro po e zë autobusi. O, i gjori Pedro, eja ulu këtu në sediljen e parë me mua. Në rregull, a ndihesh më mirë tani? Po, pak më mirë. Zonja Gazel! Oh, çfarë ke Zoi? Edhe ti nuk ndihesh mirë tani? Edhe mua mund të më zërë autobusi. A mund të ulem edhe unë aty përpara për siguri? A mund të ulem edhe unë para? Edhe unë mësuese. Oh, jo, më vjen keq fëmijë. Nuk mundemi që të ulemi të gjithë përpara. Oh, Nuk ka asgjë. Tashmë ne arritëm te kampi. Ura! Kalofshi një kohë sa më të bukur. Mirupafshim! Oh, ja, ky është vendi ynë i kampimit. Tani merrni frymë thellë dhe thitheni ajrin e pastër të këtij pylli. Oh. Bëtë një frymarrje të shkëlqyer dhe tani le të ngrejmë çadrat tona këtu. Pepa dhe miqtë e saj po ngrejnë tendat. Fëmijë, secili nga ju duhet të zgjedhë një shoqe ose shok për të ndarë tendën. Suzi, a do të rrimë bashkë në tendë? Be, unë mendoj që të flej me Zoen. Oh, më vjen shumë keq, Suzi. Unë po mendoja të flija me Rebekën. Rebeka, a dëshiron të vish me mua të flesh? Po, në rregull. Be, Emily, po ti me kë do qëndrosh në tendë? Ë, unë me Zoin. Në rregull. Sa mirë, tani mund të qëndrosh me mua. Shumë mirë. Dhe tani mua më duhen shkopinj për të bërë zjarrin e kampit. Do t'i mbledhim ne shkopinjtë. Por dua që unë dhe Petro t'i mbledhim shkopinj. Shumë mirë, ju që të gjithë mund të shkoni të mbledhni shkopinj. Pepa dhe miqtë e saj po mbledhin shkopinj për zjarrin e kampit. Shkëlqyshëm fëmijë. Është mesnatë. Pepa dhe miqtë e saj janë ulur përreth zjarrit. Fëmijë, a dëshironi që të këndojmë një këngë tani? Po! Mësuese, na këndo këngën Bing Bong. Oh, vërtet a të doni? Të lutem zonja Gazel, na këndo këngën Bing Bong. Në rregull. Con esta melodía hacemos una canción, con un bin, con un bon y con un bin. Bong bing bu, bing bong bing, bing bong bingli bangli bu. Bong bing bu, bing bong bing, bing bong bingli bangli bu. Oh, dhe tani fëmijë është koha për të fjetur gjumë. Natën e mirë, fëmijë. Natën e mirë, zonja Gazel. Pepa dhe Suzi janë në krevatët e tyre. Unë kam elektrik dore. Edhe unë kam një. Mbani qetësi fëmijë, mos vazhdoni më me të qeshurat, ju lutem. Çfarë ishte ajo zhurmë e çuditshme? Po, e dëgjova. Përsëri, çfarë do jetë? Suzi, ku po shkon tani? Mësuesja Gazel, unë jam pak e frikësuar. Oh, dëshiron që të rrish këtu me mua? Po, të lutem. Zonja Gazel, Suzi më ka lënë vetëm dhe unë kam frikë. A mund të hyj dhe unë të lutem? Sigurisht që po. Mendoj se duhet të më mbash edhe mua brenda tendës tënde. Edhe unë nuk mund të flej dot vetëm, kam frikë. Edhe unë të flej. Ejani brenda që të gjithë. A mund ta këndojmë këngën Bing Bong? Në rregull. Con esta melodía hacemos una canción, con un bin, con un bon y con un bin.